Rrëth 100 punëtorë të ish Kosova Transit në Mitrovic ngritën padinda i regjimit sërb, kur këj fundit më 1992 largojnë nga puna 400 shqiptarë të kompanisë. Përgjigjet e gjykatave Jugoslava ishin pozitive, ndonë se dëmë shpërblim nuk marën kur, por njërit prej tyre tek me 2010 i shkojnë dërmen të kërkoj ripërtrirjen e lëndës. Kësaj here në një gjykat kosovare. Gjykata themelore në Mitrovic ja kishte aprovuar kërkesën Musa Fazliut nga Broboniqi, por barra këti akt vendimi ta shikarën kompanisë që udhiqet nga kosovarët. Në vend që punëtori të bën kërkesë që kosmetëruzi për ato që ka bo, da më thonë që ka qitë i punë, tash e bën debitur për hirë të opinionit lypë kompenzim nga ndërmorja Kosovatransë, që nuk ka kur farë bëj me këtë rast. Për drejtorin e kësaj ndërmarje që mbikëqyrë stacionin e autobusve në jug të Mitrovicës, është e papranueshme që dëm shpërblimit të paguhet nga ta. Unë e kur me stafin tim, ato krimi që kanë bërë Serbia, ne nuk paguim. E ata funksionojnë në Mitrovicën verjore prej kohësh. Drejtoria Kosova Transit në Mitrovicën Jugore na thanë se operatori Kosmet Prevoz, që nga viti 1999, operon këtu në stacionin e autobusve në Mitrovicën verjore. Hasanit është refuzuar tashmë ankesa e tij drejtuar gjykatës së apelit në Prishtinë. Klan Kosova ka kontaktuar me avokatin e Musa Fazliut, por ai nuk deshi të flasë. Megjithatë, nga pala paditëse, u tha se lënda vetëm është ripërtrirë dhe ajo i ka shkuar automatikisht trashëgimtarës të kompanisë së moshme, që është vetë Kosova Transit.